para një javë, çmimi i patatës në tregun e frutave perimeve në Durrës ishte relativisht i ulët, rreth 30 lekë për kilogram. Ndërkohë tani, ka disa ditë që ka patur një rritje të shpejtë të çmimit, deri edhe sa katërfishi çmimi të mëparshëm. Çmimi i shitjes së sotëm të këtij artikulli të rëndësishëm ushqimor ka shkuar në afër 120 lekë kilogrami. Sipas shitësve, arsyet gjenden tek eksporti i patatës së vendit drejt tregjeve të vendeve të Evropës Lindore, duke përfshirë këtu edhe Egjiptin. Ndërkohë tregu deri tani është furnizuar kryesisht nga Divjaka, ndërsa prodhimit të zonës së Shkodrës me patate këtë vit janë më të vona, për arsye se edhe mbjellja është bërë me vonesë, sepse zona atje ka qenë për një kohë të gjatë e përmbytur nga ujërat. Tregtarët thonë se pritet që pasi të dalë në treg prodhimi i Shkodrës dhe i Kuksit, çmimet e patateve mund të kenë pak ulje. Patate i 1200 se prodhimi i vendas herë ka marruar herë, se vetëm Divjaka që është që e marr vendin tonë për prodhim. Vendet tjera s'kan filluar, as Shkodra, as Skoqa, po s'ka prodhim me fjalë. Ka prodhim, si me të shenë është funi, se më rëndë sezoni Divjakë, ka prodhim. Kosova, Maqedonia marrin zakonisht prodhime, dhe të shi filloj të vetë, dhe të po, dhe të shi marrin, Kosova, Maqedonia marrin regullisht. Të shka filloj e gjypje, sa të filloj prapër gjypje, dhe po mosh plëtë. Po, se nuk ka, i majnë a kuksi, është rruga shtrejnë, justifikime të veta. Aspe, patate ka ko që ka dalë, patate. Patate të vitër nuk ka. Patate re është kërë në fazën që është tani. Prodhimi është shumë i pakët, kërkesa është e madhe. Ikën edhe jashtë rit. Më thanë që patatja nuk ka dalë, ka shkuar 1200 kg. Edhe këto se kanë marrë, sepse ka shkuar shtrejt shumë. Kjo është arsyeja. Ka bën 900 e më shumic. I ditën marrë më 900, ditën 2, ditën tjetër marrë më 1000 lekë më shumic. Pa i bidek, më shumic. Në ta shesë dhe 1200, i 1200 ta shesë, që bërë. Nga vëzhgimi në tregun e fruta perimeve të Durrësit, mësohet se për arsyet e përafërta, si dhe për patatën e stinës, në treg kanë dalë me çmime shumë më të larta se normalja edhe bostani dhe pjepri, si dhe perimet të tjera.